أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe të nderuar vëllezër, sot me 15 Xhamadu Thani 1444 së 8 janar 2023 vazhdojmë me një kapitull të ri nga libri Riyadu Salihin i Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala. Kapitulli i 72 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Neveviu rahimullahu ta'ala thot babu tahrimul kibri wal ijab. Kapitulli që flet se është i ndaluar ose është e ndaluar mendje madhësia dhe vetë pëlqimi. Besoj se ata që ishin dje e kanë shumë të qartë me bo lidhjen, mes asaj që folëm si fund i kapitullit të modestis dhe përulljes, se i është ndalu besimtarit si rezultat i modestis tjetë mendje madhë. Edhe këtu, edhe njëherë del në shesh urtësia e madhe e Imam Neveviut rahimullahu ta'ala, të cilin urtësi gjatë këtyre mësimeve jemi të spikatë vazhdimisht që të regon diturin e thellë që ka pas dhe urtësi në rënditjen e kapitujve, pastaj edhe urtësi në rënditjen e haditheve, mbrenda një kapitullit. Që që pas kapitullit të modestis, e soli kapitullin e mendje madhësis. Ashtu si ku se kërkohet prej besimtarëve me qenë modest, ashtu undalohet besimtarve me qenë me ndjemdhej edhe me pas vetë pëlqim. Dhe si kurse veçma e keni të qartë, zakonisht Imam Neveviu rahimullahu ta'ala në fillimin e çdo kapitullit sjell ajete kuranore të cilat kanë të bëjnë me temën. Pastaj hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe një prej arsyeve që ky libër Riyadu Salihin, kopshti i burrave të devotshëm, e ka një mikpritje të madhe në mesin e muslimanëve, në botën islame në përgjithësi, po edhe këtu te na, është ky fakt. Se Imam Neveviu rahimullahu ta'ala nuk është mundu me nxjerr shesh kualitetet e veta personale. Dijen e vetë, sepse kemi në sot hoxhallar edhe xhamat, që kur dojnë mu bo interesant, i qesin mejdan do mesele tralla, do mesele që janë fund librave, s'kanë kur një farë dobije për xhamatin, ama ata dojnë me kallëzu se na dim atë që se din tjertë. Ne kallëzojmë atë që se kallëzojnë tjertë. Na ju çuditim me dijen që kena na. Është një lloj tentative, orvatje, për me kallëzu xhamatit edhe kolegëve se unë e di atë që se dini ju. A është e dobishme, a s'është e dobishme, ati nuk i intereson. Edhe na e vërejmë në të 30 e kusur vjet angazhim në davet, se si vjen një herë në xhamat edhe të pyet një pyetje, thotë, ka më na e kemi lexuar në për libra, po s'është mesele më ja ka thënë xhamati. Edhe të vjen xhamati të pyet, po ti ka vallahi filan hoxha kallëzi. Tash pse kjo mesele më don xhamat? Nuk ka dobi xhamati për kësaj mesele. Nuk fiton as din, as iman, as dituri. Ama dëshira për me dal i njofshëm. Se me arti me vazhdu që aty ku kanë qenë ata parateje zbosh i njofshëm.
Nuk përmendur kush. Ama me dalë me sene ndrysh me treja që si ka përmendur kush, a filan hoxha ishte, masha Allah. Andaj imam Nevi, rahimullahu ta'ala, në këtë kapitull që thot, babu tahrimul kibri wal ijab. Kapitull që fletë se kibri, mendjemasia dhe ujbi, vetë pëlqimi janë të ndaluar. E çka është dalimi mes kibrit edhe ujbit, mendjemasis edhe vetë pëlqimit? Ulemat i kanë sharu këtë gjëra. Thojnë ulemat, kibru huë rujetu nefsi alel haqi wal khalq. Kibr është njeriu i shef vetës për parësi dhe vlera, edhe në lidhje me fen, edhe në lidhje me njerëzit, edhe në lidhje me dëvërtetën, edhe në lidhje me krijesat. Dhe une, mas mirë ti e di këtë punë. Dhe kur kush si une, se din. Kjo është me ndjemafësi. Edhe ata, kush janë ata, kur kush janë, une jam ma i mirë, ma i fort, ma i zoti, ma i dishëm sa ata. I nënqmon njerëzit dhe pretendon se ky është ma i sakti dhe ma i vërteti. Pra, mu të kebë birë i thuët njeriut që dhe të mendon se është i plot dhe nuk i mungon asë gjën krasim me tjertë. Këtë tjetë kanë mangësi e dopsi, e ky s'ka kur një farë mangësi e dhe dopsi. Andaj, kër njeriu e shef vetën e vetë me madhërim, kurse tjertë me nënçmim, këj njeri është mendje madhë. Kër këj njeri mendon se kur kush se e për hakin, dijes e ti, punëve të mira të ti, sakrificës të ti, a ky shumë është të bon për ta, është mendje madhë. Kur ky njeri i shef tjerët, si të vegjël, si të parënseshëm, si të pavlefshëm, e ky veç është ma i miri, ma meritori, atër ky njeri është mendje madhë. Qa është atër vetë pëlqimi u gjbi? Cili është dalimi? Ulemat kanë thonë, njeri ju ka vetë pëlqim, atërë kur mendonë se, do të aj, për vetën e ti është shumë i mirë, shumë i ditëshëm, shumë i devotëshëm, shumë bamirës, shumë punëtor, shumë i avë, shumë i shkallë. Ndesh ka njerëzi, ndesh s'ka. Ai për vete mendon se është super. E ku ka na dallimi? Thotë se njeriu mendje madh se mbohet nëse s'ka edhe njerëzi tjerë ku ka me kallëzu mendje madhësinë e tyre. A njeriu ka mundësi me pas vetpëlqim edhe mos me pas njerëzi hiç? Se ka të bën me qëndrimin e vet ndaj vetes së tij. Kurse mendje madhësia ka të bën me qëndrimin e ti ndaj të vërtetës edhe ndaj krijesave. Edhe andaj ulemat kanë thonë se kjo është ajo që e bën dalimin mes mendje madhit edhe ati që është apo ka vetë përqim. Si që e përmendëm në fillim të kapitullit, imam Neveviu Rahimullahu Teala në fillim të çdo kapitullit sjell ajete kuranore. Edhe Zotën ajo që jep bereqet fjalimeve tona dhe që jep bereqet jetës son është fjala Allahu Zulxhelal. Ulemat kur folin për bereqetin që jep fjala Allahu i përmendin disa aspekte nëpërmes të cilave njeriu e fiton bereqetin për fjalën e Zotit. Edhe këtu na duhet me undar. Edhe duhet me ja parashtru vetë sa na gjatë ditës kalojmë kohë me Kur'an.
me fjarët e Zotit. Edhe pse ne ankohemi zakonisht njëtën tonë, se s'kam kohë, jam shumë i zanë, se parat që i kam s'po mjaftojnë, se punë që i bëj s'po mësillin rezultatet e duhura, pse familjen që e kam s'po ja shijoj i kënaqësinë dhe lezetin. Sepse mungon bereqeti. E bereqeti mungon për shkak se mungon Kur'ani. Të merë mali me gjetë mëshafat e shpërndame në shpi. Te veni ku lexon ti, gruja te veni vet, qika te veni vet, djali te veni vet, shpërndam mëshafat në bërë shpi. Se cili mëshafin e vet, edhe se cili e ka kohën ku lexon Kur'an. Kështu du me gjithon shpia muslimonit. Që Kur'ani, mëshafi, me kon i shpërndam, edhe se cili me pas mëshafin e vet, në cilën ajnë vazhdimësi i lezën. Edhe mos me leju me i kalu një dit, pa lezu mjaft prej Kur'anit. Sepse caktoja është një faqe, a 5, a 10, a 20, a 50, a 100, po me lezu mjaft prej Kur'anit. E Kur'ani, nëse fillon ti me lezu, sa ma shumë që lezën, aq ma tepër të bën për vete. Edhe aq ma tepër shtohet vullneti dhe dëshira për me vazhdu lezimin. Allahu subhanahu wa ta'ala, kur flet për kibrin, e përmen në surën Kasas, ajeti 83, që pastaj këto ajetet e surës Kasas, di përmenim edhe njëherë në përgjithësi, sepse ofrojnë modelin e njeriut me ndje madhë, edhe qëndrimin e njerëzve karshi këti modelit negativ që ne ka sjellë Kurani. Po, fillimisht, ajeti 83, në surën Al-Qasas, Allahu Dhujala thot, tilke daru l-akhiratu, në gjaluha lillëdhina la juridu në uluven fil ardi, wala fesada, wala akibatu lill muttëkin. Akhireti është një shtëpi të cilën e kemi përgatit për ata njerëz që nuk dojnë me qenë mendje mdhejnë tokë, e asë me bo fesat, ku çdo që në momentin që ka pushtet, nuk të regon mendje madhësi, e asë nuk e shfryzon pushtetin për me bo fesat. Qëka të më thonë me bo fesat? Me përhap të keqen, me përhap gjunahin, me përhap padrejtësin, me përhap rëshvetin, me përhap haramin. Kushdo që Allahu jep pushtet, edhe ai nuk ka synim me këtë pushtetin, asë tjetë me ndje madhë kuptimin të a imponon vetë vetën tjerë dhe se une tash e kam ndorë, kush më ngon mu, ftilon e së për para. Kush më kundrështon mu, ka me pas probleme. Kjo është mendje madhësia, që përmendëm në fillim si definicion. Dhe dyta nuk bën fesat. Nuk i prish njerëzit në aspektin fetar, në aspektin moral, në aspektin material, nuk i dëmton njerëzit. Por është i drejt dhe e shfryzon pushtetin me përhap drejtësi në mesin njerëzve. E, ku është drejtësia, aty është bereqeti. Edhe drejtësi ka atëre kur njerëzit kanë me qeveris me fjalët e Zotit. Nëse nuk qeverisin me fjalët e Zotit, s'ka mundësi me pas bereqet. Krejt ligjet tjera që i kanë sjellë njerëzit, nuk sjellin bereqet në jetën e njerëzve. Nëse nuk kthehen te burimi, e burimi i ligjeve është fjalë e Zotit. Edhe këta njerëz, nëse nuk janë mendje mëdhej kur kanë pushtet dhe nuk përhapin fesat, çfarë thot Allahu Dhul Jalal, atyre u takon shtëpia e ahiretit.
Ola akibetu lil muttaqin, a fundi Zotin u takon aty me qenë taku. Tash shtëpia ahiretit, sa shtëpi jeton njeriu. Ulemat kanë thonë, ose që na e përkthejmë fjallën shtëpi me termin botë. Njeriu fillon jetën në barkun e nanës. Pastaj, kjo është një jetë. Pastaj del jetën që e tëjmë nata është gjithë në bitokë. Kjo është një botë në cilë na jetëjmë. Pastaj është bota e jetës pas vdekjes, jetës e së vorit. Deri kur, deri në ringjallje. Dhe pasaj është bota e ahiretit, jetës pas vdekjes, pas ringjalljes, dhe e cila vazhdon për besimtarin në xhennet, nëse e fiton xhenetin, dhe vazhdon një besimtarin në xhenem, që e meriton xhenemin Allahu na rujt, edhe kjo është bota e fundme. Andaj Allahu i madhëshëm ahiretit i thot darul karar, se aty përfundon çdo gjë. Shive, na kemi jetu në botën e barkut nonave tona, ku kemi jetu në atë botë, s'kemi ditë në kur gjë që ka ndodhë, jashtë të kësaj botës. Dalim këtë dynjo, mësëjmë, fillojmë si një fëmi pa dije, nuk dim asë gjërat elementare, i mësëjmë, dalim nga dalë, dhe i sa fillojmë me shku në shkollë, pas të i vazhdojmë shkollë të mesme, po fakultet, kjo është ajo pjesa e shkollimit regular, plus ajo që në mësën një jeta. Edhe tu pa, e tu bo, e tu mësu, e tu dit, edhe tu dhanë kontribut në zhvillimin e jetës. Normalisht të kjo jetë një dit i vjen fundit dhe përfundon. E fillon jetë e varit. Dhe mu për këtë shkak, njeriu i menqur, i cili e ndryqon mendin e ti me dritën e shpalljes, jetën e ti e organizon në përputhje me udhëzimet e fesë. Edhe çdo etape ja jep atë që e meriton, etapa jetës e ti. Sa është fëmi, kryesore të aj është me mësu. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha allimu auladakum as-salat wa hum abna sab'. Kur ti bëj fëmia 7 vjet mësoja namazin. Domthon mësoja. Se ka fillu koha kur ai mundet mi majt mend gjanat edhe mi kuptu. Edhe vazhdon faza e mësimit deri kur deri sa tasose shkollën fillore. Apo tasose shkollën e mesme. Apo të asose fakultetin, deri sa të është gjallë. Nuk ka stacion të fundit, shkollimi dhe mësimi. I thëshin Imam Ahmedit, Rahimullah, deri kur na me fletore ndorë. Dhe ke, ma al-mahbarati ila al-makbarati. Me fletore, deri në bërë. Shkollimi nuk ka stacion të fundit. Edhe gabimi më i madh që ndodhë të shumë njerëzi është që nëse e kryin fakultetin, i mshel librat. Nëse e kryin magistraturën, i mshel librat. Nëse e kryin doktoraturën, i mshel librat. Jo, dituria nuk përthekohet me një fakultet, as me një magistratur, as me një doktoratur. Por është aq e madhe që ketë jetën tonë mja kushtu diturisë, nuk mja thonë. Edhe, kjo është faza e parë, e cila të shoqëron gjithë jetën. Por, pasi që bosh 15 vjeqar, fillojnë obligimet fetare. Edhe, fillojnë obligimet e vetë zhvillimit tanë. Ose asaj, mi thonë nëshë, aftësimit tanë për me marë përsi për përgjësi mrena familjes tonë. Jo me konë veç konsumator edhe hargjus, po me fillu e me marë përsi për përgjësit e tyra. Ta shë pjesë antari një familje, një shpije, dhe është baba, është nana dhe jeti. Baba i ka detyrat e veta, nana i ka detyrat e veta, po edhe ti ki detyra.
Edhe ti duhesh me qenë një antar aktiv mbrenda familjes. Fillon afron 18 vjeqin, 19 vjeqin, 20 vjeqin, fillon me mendu për me kry edhe një detyr, edhe me mbrojt dhe vetën prej gabimit. Ajo është martesa. Edhe, do thot, edhe print, edhe ti e shef një vajzë e cila për shtatë e ty gjendjes tane familjare, nivelit tanë fetar, nivelit tanë kulturor, traditave të familjes tante, pse? Se me te kime fillu një familje të re. Martohesh, normalisht ta shfillon me mendu se kjo grue nuk varët pi bugjetit babës tanë. Edhe këtë mesele kina sharu në para disa viteve në këtë dresë të sababë. Po kjo grue e ki borç ti mu kujdes për te, jo baba jetë. Se është një qahë i jetë. Edhe ti e ki borç me punue, me fitue edhe me siguru kulm mbi krye për ty dhe gruën tonë, veshmbathje për ty dhe gruën tonë, ushqim për ty dhe gruën tonë. Dhe nesër nëse shto është me fmi, është përgjësia jote, ti me asiguru dhe thotë këto kushte familjes tonë. Jo me jetu me penzine babës. Kjo që ndodhë në përdo familje, kjo jo me fe, po edhe me menë qënosh është marë e madhe me ndodhë njeri mi bo 40 vjetë hala me jetu me penzine babës e të nanës. Me konë i pa aftë, me konë me nevoja të veçanta, e kuptor, ama, që i themi na, sakë salem, edhe alatin me prit, me penzine babës me jetu, e ti ke bo grue, ki fmi, kjo është të merë. Nuk e pranon logjike e shtosh, feja jo se jo. Edhe, tani normalisht punon lëviz, hakat, me siguru kulm mbi krye, me siguru ushqim e veshmbathje, deri kur? Deri sa fillon e mush 40 vjetë, e afrosh ka 50-qi, momenti që ti e kalove shumicën e jetës tënde, tash nalësh edhe bën një riorganizim të jetës tënde. E bën e shpinë, ki familje, poritën fëmija, tash shka, për kësaj dënjoje ty s'ka në metë më borgje, i ki kry borgjën dhe dënjoës. Filon edhe punon edhe vepron që të ndërtësh shtëpin e rej ku ki me shku. Ajo është vorjet. Ajo është stacion një arshëm, jeta e rej ku ki me shku ti. Edhe i menshmi është aji i cili përgaditet për atë botë ku ka me shku para se me shku. Edhe andaj njeriu ku ti bën 40 e përpjet, mos ka hapsir me mendu hala për dënjo. Pse, se ti mendosat mendosh për dënjo, ti e të elon matë. Nuk ka logik me mendu për atë që e të elon, e me elon mazdore atë ku i të shku. Fatkesi e madhe është që e shohim na edhe këtë pa logik që gjindjet e njerëzit sotë. Këtë veprim të pa logikshëm. I ka bo 40 e përpjet, ka 50 që është afru, hajhenez ju ka shtu ati vullneti, entuziasmi, me punu ka 10 saat, ka 15 saat, në dit, për çka? Për atë që të elon? Ti duesh me imledh që theme na plaqka, ku ferën dëshme pas hazër, se qdo dit ka mundësi me të thirë, thirësi. Shka e kishka për dhe dhunë që të shumë? Shka je habit. Ki pas një punë të vogër, ta shukarit, tash, ki milon kejtë. Masu habit, nisim ledhi ato punë që kemi marrë në veti. E kër fillesh me im ledhë punë, e shef, mdu që kjo, oj se pas kam. Mdu që kjo, oj se pas kam. Mdu të kur ta shefsh, ku ferë jetë shprast. Kur gjanë që të thosë puna tjesë se ki me vete.
Kudom është koti? Kudom është koti? Andaj, ku t'i bësh 14 e përpjet, ka 15 që fillon edhe riorganizon jetën tonë. Edhe fillon me punua për atë botë ku i të shkua për jetën e vorit. Edhe normalisht, punte tuja vinë me ty në vorë, edhe ato ta regulojnë jetën tonë aty, dhe normalisht, kush e ka mirë në vorë, pastaj e ka dhe ma mirë, e kush e ka ronë në vorë, pastaj e ka dhe ma ronë, tha për nga meri së Allahu a.s. El kabru awalu menazili akhira, vori është stacioni parë i akhiretit, kush atje e ka mirë, ma tu tje ka dhe ma mirë, kush atje ka fështirë, ma tu tje ka dhe ma fështirë, Allahu në rujtë. Andaj, këtë janë shtëpia që na bartemi nga një shtëpin tjetërën, dhe i së të mrim të darul kararë, të shtëpia e fundit, ku zonë vend, edhe ku mbetemi ati mo, për gjithmonë. E tash, për me fitu ati një pozit mirë, do të na me e shfizu këtë dynjo. Andaj, Allahu Gjallë tha, til këtë darul akhira, ajo është shtëpia akhiretit, ne gjaluha e kemi bon gatshme, lilledhine la ju ridune uruven fil ardi wala fesada, për ata që, kur kanë pushtet, nuk e shfizujnë pushtetin për të bo mendjemalsi e asë për të bo fesat. Andaj, ai vend që është i ndërtuar për respekt ndaj besimtarëve të devotshëm dhe të sinqert, duhet me qenë njeriu modest në këtë dynjë. Modest. Këtë ajo që kemi tregu në 19 hadithet e deset kaluar, 20 e kusht dese, është mirë mi pas parasysh në këtë dynjë që mos me leju në asë një rast me u bo me ndjemal e asë me bo fesat në tokë. Pasta e jeti dytë që e sjedh imam në viju rahimullahu ta'ala është wala temshi fil erdi maraha. Në surën Isra jeti 37 dhe mos esë mbi tokë me ndjemal arogant. E kemi po edhe e shofim se si i rokë shejtani për para njerëzit, edhe pa pas diçka të madhe, ata i kapë mendje madhësia. Edhe kur ecin në për rukët e tona, thuti që ki e ka shiru këtë vatanin tonë. Ka bo në e kontribut të jasë zakonshën, thuti që kur kështë e ajës ka bo. Ka dalë me bu. Asë nuk e ma i ditëshmi në tokë, asë nuk e ma i fuqishmi në tokë, asë nuk e ma i pasuri në tokë, asë nuk e ma i miri në tokë, asë nuk e ma i bukuri në tokë, asë nuk e ma i famshmi në tokë, pse ki nevoj të qaqë shalom me qitë, e qaqë mi hapë kratë edhe ku të ecisht në tokë, me kujtu se, dhe thot, ti je i vetmi që duhet këtë dynjaja mu që unë kam për ty, edhe me të shiku ty me respekt e ndërime edhe madhërime, kërkushisë. Sa e sa njerës, para se me fitu pushtet, kanë qenë pa njohur në shtëpin e vetë, jo në lagjën e vetë, e në momenti që marim pushtet, nuk durohet qalëm i tëra. Sa njerëzi që kanë qenë hunë të tëre s'kanë mujtë mi i fshinë, e kanë marë se kanë marë një titull shkencor, tash nuk durohet të shqitë me. Sa kushi janë konë fukara, bukë s'kanë pas me hongër, i dhe Allahu rrisk e bereqet, tash nuk durohet për qëllëm i ti. Sa e sa njerëzit, dy senes ka mujtë me lidhë bashkë, sot pak i ka ecë organizimi, thuti që me atë s'ka për kushi. Andaj, vëla atem shifit, ardi marha, mazgavo, ndeshki dhije, ndeshki pushtet, ndeshki pare, ndeshki fam, qka do që ki, për të mira që t'i ka dhënë zotin, mazgavo, me shfizu ato, me të regu mendje mabësi. Për nga meri sër Allahu a.s. që Allahu ja kështë dhënë matë të mirën që egzistonë këtë botë, ajo është për nga meria. Nuk ka gjë më të mirë se pejgamberia. Dhe andaj, nuk ka gjë më të mirë mas pejgamberisë se sa? Dituria.
Se e vetmja gjanë që ata e kanë lënë trashëgim. Pushteti, parja, ato janë gjëra që kanë lënë miras pejgamberit. Edhe kur vraposhti mas parës dhe pushtetit, vrapon pas asaj që qit e kalon pas dore, pas vete. Atë janë perandorët, faraont, edhe pasanik me ndim dhej. Ama dijen e kalon të rashikimi për nga mërë të Allahot. Por me gjith atë, ata kanë qenë modest në ekstrem. Edhe andaj modeli njëzimit janë për nga mërë të Allahot, e jo tjertë që vinë edhe dalin nga rrugët. Normalisht, Imam Nevevi rahimullahu ka sjell edhe disa ajete tjera në këtë kapitull, ngelet që me vazhdu me sharimin e këtyra ajeteve që ka sjell Imam Nevevi rahimullahu ta'ala, dhe pasi të kryjmë ajetet, kalojmë pasaj të hadithet që ka sjell në këtë kapitull Imam Nevevi rahimullahu ta'ala, dhe na me kaq e përfundojmë duke lutur Allahun e madhëshëm të na jep dijet e dobishme dhe vepra të mira, të na jep sinqeritet në fjalë dhe vepra. Dhe ashtu si që në ka bashkuar në këtë gjami, për nësuar këto ajete kuranor dhe këto hadithet për nga meri sallallahu aleyhi sallam, Allahu në bashkoft me Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, në gjenën të firdohës, wa Allahu ta'ala ala, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhiru davanan, elhamdulillahi rabbil alemin.